Cetățenilor, po e publikojmë sot, është një hulumten i cilë është zhvillu gjatë vitit 2023 dhe fillën vitit të 2024 nga kolegat tonë të rjetit balkanik për gazetari hulumtuse, konform një metodologjie të detajume cila ka pas disa institucionet në target dhe ka synu me identifiku nëse institucionet, mediat edhe platformat e tjera janë duke i kujtu dhe duke i shënu të gjitha viktimat e luftës në Kosovë. Elementi i parë të cilën po duam me folë këtu është mënyra se çuçi kemi grumbullu të dhëna. Ne kemi kriju një listë prej dikon 15 institucioneve të cilave ju jemi hyrë në webfaqet e tyre edhe i kemi kërku të gjitha materialet të cilat janë publikuar në vitin e fundit e të cilat lidhen me luftën, me krimet e luftës apo me çështje të cilat kanë karakterin ndërtnik. Pra, në hulumtim janë përfshi shumica institucioneve qendrore, agjencive të pavarura, institucioneve të pavarura, që është Këshilli Gjyqësor dhe Prokuria e Shtetit, por po ashtu kemi dashur me pa edhe komponentën tjetër. Ato se si informacionit të transferohet tek qytetarët nëpërmjet platformave të cilat i kanë të ndërtuara komunat. Bashkë me këto, sepse në informacionet të cilat ne kemi grumbulluar nga monitorimi jon direkt, e kemi validuar duke kërkuar të dhëna direkte për institucioneve nëpërmjet pyetjeve, kërkesave për çasjen e dokumenteve publike, po ashtu informacioneve bazike për narrativën të cilën e kemi pas. Bashkë me këto, kemi realizuar edhe vizita direkte në teren, të cilat kemi synuar me pa, sidomos mënyrën se si janë dizajnuar dhe janë ndërtuar monumente të cilat transmetojnë historinë e viktimave të luftës së Kosovë, dhe bashkë me ekranet të cilat jeni tu i pa mbrapa, kemi para paracit, disa prej monumenteve të cilat janë të ndërtume anën banë Kosovës dhe cilat paracesin në shumicin e raste në narrativën monoetnike të viktimove të luftës në Kosovë. Për neve, me rëndësi në identifikimin të në është memoriali i fshatit Potërgj i Epëm të cilat keni me pas edhe në raport ku vrejet qartë se viktimat të cilat janë vra në të njëtën masakër janë nda në dy vareza, në dy memoriale, vetëm për faktin se kanë etni të ndryshme dhe në të ekspozume në aspektin e raportit. Një element tjetër të cilën kemi dashur me trajtu po ashtu është mënyra se si raporton media për viktimat e po ashtu çfarë informacione i ka i transmeton media gjatë raportimit për krimet e luftës. Elementi i parë që po duam të përmend në tërë historinë ose në tërë hulumtimin tonë të cilën e kemi realizuar janë të dhëna të cilat janë të publikume, kësha me thonë, në pjesën hyrëse të raportit. Elementi i parë të cilën e vëmë në duke në analizën tonë është që institucionet e Kosovës nuk kanë hapësira të dedikume mrenda dhe faqeve të tyre në cilat flasin për drejtsinë tranzicionale dhe në të cilat ofrojnë informacione të plota për të dhënat për luftën në Kosovë. Institucionet, për fat keq, nuk kanë ende një listë me të konfirmime të viktimave, përfshirë këto të gjitha kategoritë e viktimave të luftës në Kosovë dhe për momentin jemi duke shqyrtuar vetëm dhënat e fondit humanitar, fondit për të drejtën humanitare si burimin zyrtar për ato që ka ndodhur në vendin tonë. Në shumicën e publikimeve të cilat i kemi analizuar në platformat edhe komunale, po edhe platformat qeveritare, narrativa ose materialet kanë karakter monoetnik. Varësisht se kush e publikon informacionin, nëse komuna është udhëhequr prej një kryetari të komunës shqiptare, ose nëse komuna është udhëhequr prej një kryetari serb, viktimat kujtohen vetëm të asaj etnie. Dhe nuk jemi duke respektuar standardin e kujtuar të gjitha viktimat të cilat janë në atë zonë gjeografike. Për neve është po ashtu me rëndësi me e trajtuar aspektin e qasjes në drejtësi dhe aspektin e informacioneve për çka ka ndodhur në drejtësinë tranzicionale. Fatkeqësisht, raporti konstaton që institucionet tona të drejtësisë nuk e kanë asnjë informacion për proceset gjyqësore të cilat janë zhvilluar për krimet e luftës në Kosovë. Një standard i cili zbatohet në shumicën e vendeve të cilat kanë kaluar në këto procese, një standard i cili zbatohet sot edhe për gjykatën speciale, mirë po që në institucionet tona të drejtësisë nuk ka arkiv për proceset e krimeve të luftës, nuk ka materiale të publikuara. Dhe se rjedhoj, jemi mjaftu vetëm me publikimin e disa aktgjykimeve të cilat janë të qasme në platformë në Këshillit Gjyqësor. Mirë po nuk ka historik dhe nuk ka arkiv të mjaftushëm. Madje, institucionet tona nuk e kanë marrë dhe me e navigu narrativen ose materialet të cilat janë prodhu prej EULEC-it dhe mi vendos në platformat
e hapura të dronave. Po ashtu, raporti konstaton që kemi ende shumë pak kërkime shkencore, qoftë për Universitetit Prishtinës, qoftë për Akademisë së Shkencave, të cilat kishin nivon përgjigje dilemave të cilat lidhen me këtë fushë. Problemi tjetër dhe sfida tjetër të cilën e kemi identifiku është memorialet apo vendet ku shënohen emrat apo të dhënat për viktimat. Fatkeqësisht në vend janë vetëm disa memoriale të cilat i kujtojnë të gjitha viktimat e luftës në vendin tonë, ndërsa në komuna, varësisht prej kush e udhëheq komunën dhe cila etnia udhëheq komunën, kemi diskriminim të njerës apo anës tjetër të viktimave dhe po shënohen vetëm viktimat e njënës anë. Në rand vendi, po ashtu, nuk ka një standard i cili imponon standardet minimale të ndërtimit të memorialeve, e po ashtu për neve sfiduese fakti që raportimi në media të cilën e kemi monitoru në dy datat të caktume, na ka dalë që në shumicën e rasteve është monoetnik dhe i pa plot në raport me krimet e luftës të cilat ka ndonë në Kosovë. Njëra prej gjetjeve që kemi me gjetë në raportin e medjave, është dhëna që në shumicën e rasteve kur raportohet për ngjarjet e luftës në Kosovë, nuk përmenden ato që ka ndodhur në tribunalin e Hagës dhe nuk përmenden gjetjet kryesore të cilat tribunali i Hagës i ka konstatuar për luftën e Kosovës apo po ashtu për krimet e luftës në Kosovë. Sigurisht që bashkë me institucionet tjera, me zyrën e kryeministrit, me institutin për dokumentimin e krimeve të kryera gjatë luftës, me kuvendin e Kosovës, do të analizojmë rekomandimet të cilat dhe u shpalosën nga Krishniku. Por për te i kësaj, më lejoni që t'ju njoftoj që Kosova asnjëherë nuk ka pasur një dokumentim institucional të krimeve që ka ndodhur gjatë periudhës së luftës në Kosovë, as të gjenocidit, as të krimeve kundër njerëzimit, as të krimeve të luftës, sepse ju e dini që janë të ndara në kategori. Dhe si pasoj, sot, kur flasim për krimet e luftës, kur flasim për masakrat, kur flasim për numrin e viktimave, ka raporte të ndryshme që flasim për statistika të ndryshme, por nuk ka një, si me thënë, shifër zyrtare se cilat kanë qenë pasoja dhe dëmet e luftës. Kësisoj si qenë ndjeni për këtë qëllim, duke pasur parasysh që është jashtëzakonisht e rëndësishme që të kemi të dhëna të sakta në raport me krimet që kanë ndodhur në periudhën e luftës, shumë vonë, por me gjitha të, pas më shumë se dy dekadave prej përfundimit të luftës, ne kemi themeluar me ligj, jo me një vendim që çfarë do ministri që mund të vije pas nesh mund të shfuqizoj atë, por me ligj, kemi themeluar institutin që do të ketë në përgjithësi që të dokumentoj dhe të lumtoj të gjitha krimet që kanë ndodhë gjatë periudës së luftës. Për këtë besoj që drejtori e hetemi do të flasë më tepër, por unë vlerësoj që kjo pastaj neve do të na jep një pasqyrë të qartë në raport me këto krime, dhe sigurisht pastaj institucionet përgjegjëse që janë të mandatuara për këtë do të flasin edhe me shifra dhe me statistika, pra do të ketë një pasqyrë të qartë në raport me krimet e luftës. Në këtë aktivitet është dashtë marë pjesë udhëheqësi departamentit të krimeve të luftës në prokurinë speciale, po për shkak të seancës gjyqësore është dashur që të vij unë dhe ndjehemi privilegjuar që kam mundësinë të jem pjesë e këtij paneli dhe të them disa të vërteta të cilat vërtet janë po ato që i ka konstatuar dhe hulumtimi. Ju e dini që në Kosovë pas luftës, pas vitit 1999, ka qenë misioni UNMIK, ai që ka pas kompetenca ekskluzive për trajtimin e rasteve të krimeve të luftës, dhe pas UNMIK, pastaj e ULEKSI, deri në vitin 2018, kur Prokuria Speciale, udhëhequr nga prokurorë vendor, ka marrë kompetencat ekskluzive për këto raste, dhe që nga marrja këtyre kompetencave, është bërë sistemimi gjitha rasteve që jenë paraqitë në Prokurinë Speciale si prokurori kompetente, dhe tani kemi një situatë shumë të qartë sa i përket evidentimit dhe ky evidentim sot ekziston në prokurinë speciale, por që nuk është publik për arsye të hetimeve dhe për arsye thjesht procedurale që i ka parafaqur dhe kodi procedurës penale. Duhet të theksoj diçka të veçantë, besoj që do të ndajnë mendimin edhe institucionet tjera sa i përket kësaj çështje. Ne presim nga UNMIK-u si misioni i parë që ka mbledhur të dhëna për krimet e luftës, që të na ofrojë të gjitha ato dosje, të gjitha ato materiale, të gjitha ato dëshmi që ka për krimet e luftës, sepse janë të domosdoshme për punën tonë, për të kompletuar edhe evidentimin e të gjitha rasteve të krimeve të luftës.
pa mbështetjen e zyrtarëve të UNMIK-ut, do të kemi shumë problem të kompletojmë çështjen e krimeve të luftës. Unë mendoj, ne kemi ngritë këtë çështje të përfaqësuesja speciale që është në Kosovë, dhe po shpresojmë që të dëgjojmë një përgjigje pozitive nga ana e tyre për të adresuar këtë problem dhe për ta kompletuar si çështje të evidentuar në sistemin tonë prokurial. Besim ju thatë që s'mundeni me i qitë dhanat sepse janë hetime, po na pytëm për akuzat, pse s'po i bëtoni, krejt akuzat për krimet lufte dhe krejt dënime. Faleminderit shumë, pyetje shumë e vend. Ju e dini kodi procedurës penale për arsye rregullat strikte. Ne nuk i publikojmë akt akuzat tona, ne i dërgojmë në gjykatë. Dhe pastaj, neve çka na mbetet? Mbetet vetëm përmes njoftimeve që i bëjmë vazhdimisht te publiku përmes web faqes tonë, përmes e-mailave që i shpërndajmë të të gjitha mediumit duke përfshirë dhe kallëzo.com-in, ne i ndajmë këto informata. Mirë po, çështja e publikimit të akt akuzave ka mbetur në dorën e gjykatës, jo në dorën e prokurisë. E materiale tjera dhëna rreth akt akuzave që veç janë kry, se s'mundet prokuroria me i qitë dhëna që kallëzojnë, që ka ndonë? Ato të dhëna, ato prova, ato materiale që janë në dosit të lëndës, prokuroria e ka të ndaluar me ligjin prokurorin shtetit dhe nuk mund t'i bëjë publike për shkak se mund të dëmtoj falë në procedurë. Kjo okay. Është arsyeja. Para se me shku jo, Krishnik, pse e ki kritiku prokurorin ku thasë kumoj ka në eqi? I qesin gjykatë, pse e ki kritiku? Mund t'ja përgjigje para se t'flasë Krishniku. Jo, vetë jo, Krishniku e dhe mirë jo. Ligjin, shumë a mirë se une, edhe prapë e ka kritiku prokurorin që nuk ka publiku material rreth akuzave dhe mirë. Ne gjitha të gjeturat e raportit për prokurinë e shtetit, po? Ju garantoj që do t'i adresoj. Kam pa të gjeturat e cilat janë për t'u adresuar. Kam pa për shembull çështje që duhet të përmirësohen sa i përket web portalit ton. Ju e dini vetëm javën e kaluar ka filluar web portali i sistemit prokurial të funksionojë. Se kishim disa probleme me sistemin e vjetër të komunikimit. Dhe këto të gjetura të hulumtimit, edhe këto që i tha dhe Krishniku edhe ma herë gjatë fjallës hyrëse, do të adresohen, do të jenë pjesë e web portalit tonë, asa në i lejon kodi, asa në i lejon ligje për prokurorinë e shtetit. Ndoshta Krishniku mund t'jap edhe ndonjë sugjerim dhe rekomandim ma konkret dhe unë jam shumë mirë njohës për çdo rekomandim që do t'a ndihmoj neve për të adresu këtë çështje.